kërcë. Një prej librave, dhe më thonë, është libri i njohur, dhe më thonë, El Mejmul Fetawa. Mejmul Fetawa, dhe më thonë, ka arrit 37 vëllime. E në ta ka fik, në ta ka akide, në ta ka, dhe më thonë, shumë, ta që i nxerin këto e risale, dhe më thonë, magistret, doktorët, dhe më thonë, nxerin prej ati librit. Pasta e ka akide wasitie, El Istikame. Ka, dhe më thonë, librat shumë të cilet i ka nxer prej fetavës. A kupton, në qisa që dhe shumë libra që kulislami bën të mjës janë djek deri sa thuët i ka pasën 300 libra disa ka në fond se deri 900 libra i ka pasë që kulislami bën të mjës se kohën e ka kalu du më thonë vazhdimisht duke shrujt ka ardhë një person, një mesele si shta më ardhë për akide vasitie ka ardhën, ja ka shrujt një libër sot është bua jo libër baze akides apo nëkël du më thonë një libër që i ka ja ka këthi, du më thonë, filozofe edhe Aristotelit ka shkujt libra tjera që ja ka këthi në gramatik që shtashtë si bëvejt, që okonën, du më thonë referenës e gjuhës du më thonë, nuk okonë apostafat vetëm për një dek okonë hadith, shkencën e hadith e diri se kanë thonë, nëse nuk e din këtë hadith shekull islamis, besojmë që është hadith ki. Du më thonë, pre memorijës të hatarshme që e ka pas, duke mosu u këthi mo në referencët e librave. Du më thonë, kjo. Allahu alem.